Edhe qarku dibër nuk i ka shpëtuar prekjes nga gripi i shpendëve. Rastet e pare janë shfaqur në njësinë administrative Muhur në bashkinë Dibër. Mësohet se kanë ngordhur rreth 200 fula të oborrit, një pjesë të cilave, si të shihet edhe nga pamjet e filmuara nga vet banorët, nuk janë ngroposur pavarësisht prezencës së sëmundjes. Kontingjenti i shpendëve i përkiste disa familjeve në këtë zonë. Banorët thonë se autoritetet kanë reaguar me vonesë. Të ngordhur për mëna gjitha një ditë, gjitha ditë në gjetër, për dy ditë. Ma shumë dom ekonomik po, për ma shumë ose dhe dom ose dhe përhapin në snunja, në se në qetër, në epidemi, në fratë. Një të friksur? E, kjo është ma tepër. Rasti është monitoruar nga inspektorët e AKU në Dibër, të cilët kanë marrë mostrat duke i dërguar për analiza. Përgjigja konfirmoi praninë e sëmundjes.